U arestua nga policia pasi ju sekuestruan 25.5 kg drog, gjykata lën në burg pa afat dy autorët e dyshuar. Të arestuarit në kuadër të operacionit policor, Portës, kanë dalë sot përpara togave të zeza në gjykatën e Durrësit për të njohur me masën e vlerësimit të sigurisë. Shtetasit me inicialet A.Q. dhe O.D. u njohën me akuzat për të cilat gjyqtari i çështjes Vladimir Skënderi cilësoi si të ligjshëm arrestimin dhe vendosi ndaj tyre masën e arrestit me burg. Dy të akuzuarit u arrestuan 3 ditë më parë, pasi gjatë kontrollit në port në një kamion me krom që do të nisej drejt Italisë, u gjet dhe sekuestrua në kabin një sasi prej 25.5 kg lënd narkotik e dyshuar si heroinë.